Çka keni? 15 veta. Okej. Banor, vllai madh ka vendosur që dy dënime. Mirë me nejt pa cigare, edhe Bisha, dy ditë pa bukë. E gara, e gara. I da, bëj shaka. Banor, për këtë javë, ju keni fituar 40% buxhet. Bravo, Brike. Bravo, Brik. Më poshtë është lista e produkteve që mund të porosisni. Keni një orë kohë për ta përfunduar. Tani, ja ku ke? Sa është total? 40. Po pa, më. Ma më me tash merr malin me të ndihmuar, mund ta marrësh edhe Brikenën që ka fituar. Do ta marr Brikenën, Bravo. se cili që ka nevojë të porosisë. Ta bëjmë personale, Gjëra di personale. që mos ta bëjmë për mua se një orë kohë kemi. Atëherë, unë dua të them një gjë. Po, Briki. Okej, që unë e fitova sfidën, nuk ka problem. Lideri është Stenaldo, kështu që unë nuk duhet ndikoj fare te Jo, mirë, buxheti Drit, që do me patjetër, bo. do ta Jo, sistemoj buxhetin. Du me bo vetëm Stenaldo me Thjesht këtë unë kam qejf Stenaldo. të marr me diskutu buxhetin Kem s'ka bashkë. në gjë ta Unë, ti, Mali, Të tjerë të tusja. dhe të tjerë pastaj. Merr le se do merr. Thjesht desh ta qaj atë. 40% që për te e kemi. Kështu që ti duhet të jesh ai. Jo, s'ka, unë e bëj edhe vetë atë. Mjafton të kemi njëri që shkruan aty dhe lexon emrin. O, 40% na merr ushqim me shoku jem. Po, nëse ju doni ndonjë gjë personale, ju e dini që buxheti është personal. Po s'ka personale, o vlla. Ato do t'i marrin, po na duhet kategoria e skaduar, nuk është e shkruar këtu. Do kontrollojmë çik sa ushqime kemi. Na duhet e skaduar, kategoria e skaduar nuk është brenda. Okej. Duhet marrim atë që ka marrë 2011-ën. Ka dalë afati. Mirë, Në rregull. Le, s'ka nevojë, jena merr. Po ti pse s'ulesh Ke me te, marrë, për shoku jem? ke Pse marrë. s'ulesh me te? Jam të i ku? Në tavolinë, për Me buxhet. ka marrin për atë punë, kom punën. Pa puna e A je bashkë qeverisë, O vlla, buxheti. ka detyra. Hajde. Hajde, djalosh. Mali sa është kështu buxhetin përgjithësi 40%? Tani nëse rreth 1 milion është buxheti, 990.000 lekë duhet është buxheti 100%, nëse unë s'gaboj, 40% që është diku te rreth 400 e ca mijë lekë. Do jetë më pak ose se jemi 15 veta. Po, prap diku aty do të jemi. Ulnë çto Mali. Hajde Ardit. Po hajde me mua, Ardit. O vlla, kam me të lanë pa cigare, po po aty o vlla. Ardit. 42.000 O lekë. Bish, po pse s'merr personale vetëm cigare, o mirë. 42.000 Merr vlla, se lekë. të jep me cigare. Jo, mor burr, si që e ka pa cigare? Pjesë tu për 15. Unë ju kam thënë, vështirësi do i kisha vënë me avantazhet. Me punën.